marsi, edhe më trego si e tu kalu sonë. Sonë është një natë e veçantë, është nata festa e gruas, që kisha thonë një ndër festat ma të veçanta të gruas, po mirë po kalojmë, atmosfera shumë e mirë. Këngëtarja, shyhretja, a pëndrejtja? Si shyhreti, si shyhret. Kështu që bashkë me vajzën e vetë me engjen, kështu që i përshëndes edhe ato shumë, një atmosferë shumë e mirë, krejt motrat e tona, nana tona, po duke shumë bukur. Sakunisht, 8 marsin e simbolizojnë edhe dhurata, të më trego sa ke pasti, ku me bo dhurata dhe a ke pranë dhurat për dikujt? Dhurati ku mbo nanës edhe vjehrës, e me marë dhurata ku marë shumë, ku marë për fëmive, ku marë për klientelës, ku marë për shoqnisë, kështu që ishin shumë dhurata që mbëshin mu emocionu. Ma mirë se me forë në pëshinë tonë, që qëri krejtë, krejtë për më duke së qaj e mua, tra qaj e që kam i. Ilir, hajde këtu, hajde, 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 eshtu, hajde. A për vremi, dy bia mi mlelë nuk është ka lajkë, qëre kjo 500 vjetë e kam i, këtë bia. Mi është dhe vishë të kemë shu verën, zoti këmë atë abot gjenet, po të kalëzhej se ma se vokë, se mi a qenë dherë në pisë nuk ka. O shuhret? O shtu falë. A unive mirë? Që që apu i thëmë para dite, jem konë në Ferezaje qëtë ka, veç pasha shpirtin e nësë, matë mira se lapion ka të ka. Pa kena qëtira, pa kena qëtira amon nështë, se sot për një pëtëso me ashtirë, ashtë ma mirë. Nëse, që shtu jë thadhe në Prizrenë, vëllavis? Ve qëre t'jo ljem, kretë gro që ka ndollë para dite, ju du të mburra. Për thua? Trotë mas dite vje rehe mburra t'i shkëqën. Pëthu këtu i kanë rej edhe e nërë, da? Për që amë në, ja i kanë rej, ja i kanë lonë kur qkoj një rejhin. Ja, për. Sigur. Veç nërë për vrej, këtu edhe frizurat pak mira se atje që kemë në Prizren. O, Diolian, ka orë të dojtë e kinë lapë. Për, nëse, sonë të i morë të tezës, edhe se dojtë, së për shëkon, kej tezë më kalbo. Veç të di, a ka vihra. Shqyërë më rezëtë se e pilër sonë të i kini morë, veç edhe këtu i kini morë, a për të vrojnë putët, a? Da, e mërë e për qako li, e da. Veç, garat edhe këtu i kini morë, vjehra, rundu që ka pidojnë me hongër. Mirë të borë me i njërë mësari si është këtë gjokën ka dytë. Se me shërë një reja, këtu i kalëzaj drejtë. Uha, që dhe gjollë jam? Fëllëm. Unë e përdoji e vesë. Për? Këta jenë përdoji e vesë. Për? Dishysh, fëllës, lirë, fëllës, ka dushë, e si Prizren më ruqë ka për fëllë. Këtu ka dushë apja. Për thunë, si dhëtë me kërë, shtinë. Për dhe gjollë jam është kështë, dishysh, ati se je vanin tëmë, këna që shërë. Unë më burna me tezët e mija. Tani për thunë në lafë s'kopore, vëllo hiranë është. E pse ku për ti që i kopore në unë? Për gjollë jam që so frizura, kërgjë na 20.000 euro frizura, sonë të shtyrë. E që është dhe këtina sot, dhe i desë të jo në më të përmartu a? Normal, Gjolem, kur dhe sënë e që ashtë, që shihrjeti a ka marien, po shi që është zëtë që ma shumë nuk është në shpi. Pa të kalë dhe i desë. Jo dhe, e ka ndryshu frizurën pak, no? Pa shla shpi, jo, po, prej kurje ka marien, shihrjeti a ma o frizurën s'pja në reshë kërkush. Se? Ja në reshë ke njënë, zëtë ashtë ka nevoj, tash reja, veshte ka për
kanë herë fia bën dreva, kanë herë të kujdeset vetë drejt. Kanë herë po, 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 Ok, i për, ma vullë, ma vullë. Me të është pra mje grave, ti vequnë të ndërëllinë atje, atë, qashtë. Që e në mërë se shpetoni, i e kemi për, hajtë. Mirë shumë, i mërë të dhe të sukojenca që kemë të kalu shumë mirë, është mirë kur do të mësafirë cëllë të kemi sonë të të presin mirë edhe humorin të në pranojnë, atëre të ndalë shumë i knaqën, është një punë e lodhshme, është një punë me stres, për është ty se kjo me hy një kalablak që nuk e din as kushion, as ka vinë, përveç që ti kemi plasu një humor edhe e mirë asajnë është që në vlapë të zakonisht jemë shumë i respektu, edhe mirë më pritën që ajo shumë rëndësi, a kupton? Si vend tani nuk ka, po ti pritesh mirë gjithkon, ekipa jonë ka qenë të nkohen sot në teren edhe kemi pa shumë. Po, është e vërtet që në vend tamin, faleminderit shkret, dhe më thonë, komunës o podujeves, pa i do me mosh, pa i do me gjeni, me të vërtetu më respektojnë shumë, ajo për mu është shumë, do të thëtë shumë, kështu që i përshëndes gjithë këta që kënë sonte, duhet di që është edhe shëhretja dhe me të vërtet kur shëhretja shumë bën atmosferë dhe edhe nuk i ki problem të edhe si humërist me dolë masaj se talen pak një farë zjarëmi. Atër, Adnan, sot sa ke pas koti me bo dhurat? Kohën e sotit e kom pas shumë karkume, për ashtu se kom pas edhe ditën, jem kanë me gradë të tëtë, edhe natën, kështu që prej orës te që jem që, ma nuk kom, s'ku mund me shku asë në shpi. E kështu që unë e nesër filloj me dhurata, në musha. Atëherë, Adnan, për ikëm pak që tash seriositetit, edhe si Sofia, po du një urim për krejt zonjat edhe zonjushat për 8 mars. Po t'ka zëj pytjen më të ronën që ma ke bo njëtë në temë këto 12 vjetë karierë që kur njëtë me teshat Adnanit se kom bo Sofin se shumë më vjeran. A vëdhe në spëdi, veç në tesha kur t'hi më je bëja të rrim, po urimin për dhe si Adnan, dhosh zoti që gjitha nonat ku jonë, ta kënë shëndetin, se shpi e apa non nuk bon, normal, edhe gruja që shpi edhe ajo është non, kështë që duhë misoma shumë, duhë misoma shumë dashni të nonat, se është shumë mirë. Falendej shumë për juve të vëdasma, falendej që këne ardhën lapë, falendej shumë. Falendej që më pregatësie, tu kalu sonte? Mirë, kalova shumë bukur, së do mas të në podijeve kemi kalu shumë mirë. 8 marsi simbolizohet për me dhurata, më treko sa ke pas koti sot me dhuru? Shumë pak, realisht që më është dashtë me nxes grus bashkëshurëtet do të të mja dhuru një dhurat, po nanës këmë ri, po shpesoj që nesër do të kry, sepse angazhimet, neve jemi si artista për festa jemi gjithmonë të zërë. Një urim për gjithë zonja dhe zonjusha që përna shikojnë të? Unë si kësha qujtë zonja dhe zonjusha të gjithë nënat Kosovare, në përgjithsi ju uroj të të marsin, ju uroj shëndet, harmoni, dashurisa matë madhe dhe që ka të të tjetë. Falinderit dhe juve për të vidas ma miru pashë. Shëhonka t'janë, t'ala t'la, hajde shëhonka, hajde. Oh, boy, you're my love.
tate, mie n-am o traștate. Cu iemna e colim trei, cu iemna e colim trei, cu ofo e colim Mirë shumë, një atmosfere mirë, një ambienti mirë, muzike e mirë, jemi familjare, gjitha zbashko, motra, qika ta gjallarve, jemi mlidhë, një atmosfere shumë e mirë. Bisedet që e patëm, trekove që jelëm suse, një gosisht du më t'avullu 7 muarsin edhe 8 muarsin. Faleminderit, faleminderit shumë, edhe juve juraj gjithë mirat, edhe inshallah shihëm gjithmonë përgzime për festa. 8 muarsi simbolizon edhe duratën, sigurisht që edhe 7 muarsi, mas edhe jeni mësusën të regani, sa ke muarë durata, sa ke dhuru durata gjatë këtyre dy ditë? Këmë dhuru, po edhe këmë marë durata shumë. Edhe pe familjarve, edhe pe nxënësve, edhe kështu që është një simbolik që e përfaqëson ma shumë me ljulje, me sidomos mësuset ma shumë respektuar me një ljulje. Faleminderit shumë, uroj t'ja kaloni mirë edhe pjesën e dytë. Faleminderit shumë. Kalu sonte dhe një kosisht duat që t'ja uraj të t'marëse. Faleminderit shumë, po kaloj mirë, si që falem edhe pak maherët, unë përfaqësoj grunë demokratike të Podujevës, do të thotë Partisë Demokratike të Kosovës. Ne, si gra, mundohemi t'jemi afër grave në gjdo situata, do të thotë jo vetëm kur ato do të thotë kanë nevojat ndryshme, por edhe në raste të fesave. Me gjithë se do të thëtë të të marë se na nuk mujna dhe me qujtë bashkë si fesë, se kemi endet drejtat cilat gratë në Kosovë, jo vetëm Kosovë, po edhe në gjithë botën, do të thëtë ju shkelim drejtat e tyre, mirë po ne mundohemi që t'jemi ofër tyre në gjithë rast, në gjithë situatë. Atër sigurisht që në fushën që jo e punoni edhe punoni në këtë drejtim për mi pas të drejtë. Sigurisht ne mundohemi që ta ngrisim grunë, ta avancojmë nivellet matë larta, ta ketë vendin e saj në gjdo profesion, po ashtu synimi unë është që ma shumë gratë ketë në vendimarje. Atër një urim për gjitha gratë që puna shikojnë, gjitha zonjat e zonjusha që po festojnë sot. Juroj gjitha nënave fillimisht, i falenderoj për gjithë kontributin që e kanë dhënë ndër vite, jo vetëm tash, por edhe maherët, po ashtu ju them gjitha femrave që të punojnë shumë me vetën e tyre, që të ngriten sa ma shumë profesionet e tyre për kace. Faleminderit shumë. Me
pikë marsin, edhe më trekojë si e të kalu sonte atmosfera ke maksimum. Po mirë, festat me gratë gjithmonë janë të mira, se gratë janë të mira vetë. Kujen gratë gjithmonë atmosferë ka. Oshtë fest pak ma e veçantë për festave tjera. Spo thomë nështë pse jam femën vetë, po nuk e di ma me përkushtim do shta jemi me këtë fest. Oshtë gjithmonë ku ka gra, gjithë ka, oshtë atmosfera e njëjtë. Kjo tregon se na gratë jemi gjithmonë të mira, gjithmonë pozitive. Edhe uroj që krejt kjo gra, që po i shosonte dhe gjitha krejt gratë ku janë botë, të jenë të lumtura dhe të kanë suksese në botë. Atër, sonte përveç që është të marsi, është edhe një natë e veçantë se po këndon bashkë me vajzën tuaj. Më tregoj që fa ndjenja është jeni bashkë. Po, është një ndjenjë pak më ndryshe, se kur je vetë, mendon veç për veti, po tash bashkë me engjin, po mendoj edhe për ato, është një stres pak më i madh, kuptohet se është një përgjegjësi ndaj publikut, edhe për engjin është një eksperiencë, ndoshta, është fillimi i karrierës saj, nuk është bashkëlet, e din engji, po pa sakrificë dhe pa mund nuk ka asnjë sukses. Unë që ti dëshiroj suksesin të ardhmen, ka nevoj pak me përkras, është fillimi, po besoj se po kalon mirë edhe kjo me mu, edhe me publikun. A të një urim për gjithë zonja dhe zonjusha që jënë po festojnë të pashk me juve, po edhe po ju shikojnë për mes ekranin? Po i përshëndes këto gjitha gratë, vajzat e nuse, që ka janë sonte këtu, falenderoj që kanë zgjedhë me ardhë me festu bashkë me mu festën e 8 marsit. Pashtu i përshëndes edhe të gjitha gratë, të gjitha femna që po na ndjekin për mes tje emisioni, ju uroj të kanë shëndet dhe suksesën e jetë. E shuretës po të marrë ma shumë ku, kalo sa ma mirë pjesën e ty të mbrëmjes dhe të shiroj gjitha të mirë. Faleminderit shumë edhe juve suksese. Ka që shetu kalu sonte dhe urime 8 marsit. Faleminderit shumë, shfryzoj rasin e dhe mi uru krejt femnave, krejt nonave, krejt motrave të të marsin, inshallah kanë suksese dhe shëndetin. Sonte përkalojmë shumë mirë, është hera e dy që ne po performojnë në Podujevë dhe si zakonisht publiko shumë i mirë. Kur kënojnë para grave, para femnave, është gjithë më përkatsi. Është një toate veçantë, është toate e nonave, po sigurisht është edhe me veçantë për dy se po këntëm për kranën e stënde. Më tregojnë djenjën tënde, emocionet, përgjithësit, njëjtën kohë të janë. Mirje të e thonë se ka edhe shumë emocionë dhe ka shumë përgjithësi, se sa do mirë me kënu, unë jem një halja këngëtare i re dhe gjithmonë ka hapsirë, do më thonë për përmirësime, për eksperienca për inkrejt, po ma miso ma shtëm përgjithësin, qa që dhe mjep kurajo dhe mjep mbështetje, që nuk tutna, kur e kom ato ofër që të shka shko në mirë. Sa ke pasot ku me bo dhurata, ose ke pranu ndo një dhurat? Halla, sot i kemi të bo dhurat veç mamit, kryesorës. Ma shume, edhe pësë është dite femënës, na ma shume marim si dite nanës, edhe i kemi dhurë mamit disa dhurata simbolike, jo diçka shumë, disa lule, a unë për veti s'ko marë dhurat, valla. Atër e në që nuk përdu me të marë ma shumë ku, jemi arë këto mu knaq, me ju ngu juve, unë të dëshiroj gjithat mirat jetë edhe shumë suksese. Shumë faleminderit, suksese dhe juve. Faleminderit. Ka me të arë gjithë i verë.